Edhe e di pse erdhi më lutën Gjermani mua. E këshin thirur se ishin të tmerruar atje nga që binin lajme tut, me gaz, e me dhun, e me polici, edhe zotria në dy qeshor, me që... E nuk hedhim as një hap pas. E sot mja është dita e fundit, ku një drejtojmë argumentet e arsyes, gjithë atyre me përgjithsi kuponën socialiste, sepse koha për fjallët po mbaron, dhe në protestën e ashme, fjallën do të ketë vetëm sovrani, vetëm populli, vetëm lu. Do be hataja në tetë qeshorë, se kjo e thret populli, e thret popullin, edhe pasaj e lë popullit përgjithsinë, edhe kjo nuk ka faj se fajn e ka populli.